Shkujna me materialin e por, njona për i videove që më ka argëtu në një farmose ke ganimetja në preseng të leo edhe u që gonja si që përshim një video këtë u me shkjegu kur deputeti Halil Thaci i vetë si se ka sërmu blerta dhe lio kodrën Të nguj materialin Për ju përdo një që a i shkon edhe E ka marrë për i perspektivit tjetër E pengon zonjën në Musliu. Ja, musliu, ja, deliu, se musliu me prejkës, gudëm. Jo, halini, po asë kështë tjetër. Në musliu. Ja, musliu, ja, deliu, se musliu me prejkës, gudëm. Jo, halini, po asë kështë tjetër. Qërë, o, patë kri unë i marë përshëtivjë, një mega bume o konë përshëtivjë, ja? që shtë dhuna online, abuzimet e mdhaja online, gojën e modhe, dimollat e mifat e halil thoqat e që si ishne, po thamë prapë, nuk jam për dhun, a mo pa të kriju një marë bështivit që dimal bosha më në rejhe dhe sa mi lushtakun, si shagut me i qinena, gonja dhe zonjën dhe liu, dhe se <laughs> zonjën mus liu, jo as me prejk, as me bo. Imi fut në një javë, një interesantë ose për përfundën një javë, mi aftë intereson të ke dendën me materiale, me përgjime dhe interpretime, cilat ah, e kryu një farë dinamike të politike, edhe në mesin, edhe në kuvend, edhe një jetën publike, a, u thanë plëtsane, ose po vazhdojnë mu u thanë plëtsane, që dhe i para pakuhe, i unë konë pa imazinushme dhe mu thonë pushteti më u thur komplet. Ne po mbien me ushtri pak me shumë veta për një herë, se më thon se di se do të vikë përgjigje më përpara, ça bëj jam për ndryshe. A uh, sodi jam këtu përgjigje më përpara Albinit, Axelalit, a Fitores, a Armendit, a Mefit, a Manxhukës, sa ata janë një 20 veta ti ve fikall vet çik trupi vetëm, nacionalen by the way, çeni uh, shpjegim të shkurt, është janë bë një një vjetë të gjysë që themelu, një transparente, me aksionor transparent, me të hyra transparente, edhe pa marë pare për shtetit, pa marë pare asë për sërbis, e, sepse ma këshë ndorë për mi qitë do pare ka sërbija, mi qitë këta vetë, dhe marë qërë ja i ko pare. Që ka që të farë ditorin e sëtë shumë, të me thonë që nëse ko diqka, për cilin diktaturët edhe autokratët, ose wannabe diktaturët edhe wannabe autokratët, onë e konë planetit, që pajtuhën, është që për shdo protest të mrenshme, kër ndodhë di shka mrena teritorit vetë, uh, gjithë fakturë të jashtën. Në Sërbi, uh, që disa mujë kanë fillu protestat gjithë të shtune, pa nej organizim të qartë, po ka sërshës një civile, marrin pjesë dhe opozita, edhe për zdo të shtunë, e, vëqi që thot që kitë këta janë të pagu në pej uh, përëndimit, që ta shë jakuzoj Gjermanin që jau jo ka pagu, që për janë zirë për i kratëve janë të pagu, për i shqiptarëve janë të pagu, për i të nangëve. Uh, Putin ishtë në burg njërës, uh, si agent përëndimit, do uh, ishtë në burg, do i, i njëkë do vron përmes helmimeve, besa dove bën triat trijat <laughs> i Shtinburg, më nëjtët, hajtë dil një jashtë për i rësis, e, e shkojke i helmojke në lundër. Uh, e dhe mi ku ju në Erdo, uh, gjithdo uh, problem të mrandë që e ka, politik, thot, kejtë gulenistat e kanë, ose partit kurde. Ase si këta njerëz nuk dojnë me besu, ose nuk dojnë me pranu realitetin që nështa problemi është edhe i tëne, dhe më thonë nuk është problemi veç i jashtëm, shtin ka pak edhe në kryse, po kjo është manual, dhe më thonë kjo liber, që të liber faqën e parë kanë fillu me lezu edhe këta tëndë, pra nuk e në nevojna me prit e pilogun që shko me përfundu libra, kër e dina faqën e parë, që ka tha? Faqën e parë e lezu edhe Gjelal Sfesla, i cili e njësi zyrtaresht, që të librën, si të bëhesh diktator, disa hapa. Uh, e kam nërmen me lezu postimin e gjelallit, ama kuptuhet, duke interpretu, uh, nuk po du uh, me bo asni sen, sigurisht që nuk kecitoj, nuk bëj montaja, mirë po për arsyet e ati manifestit të Levizitve të Vendusje, i cili ka thonë që 40% e njerëzë janë analfabetët dhe duhet ko që shumë një ushkërmoj që senet, se për nërrishe ju ikin pa i kuptu unë e kam nevojë me, me interpretu, me interpretu çka dash të thonë Mimuza, çka dash të thonë Slavku, Slavku a, çka dash të thonë Xheloli, e çka dash të thonë Albini, çka dash të thonë Fituria, çka dash të thonë Armendi, e, për ndryshe e, në një sondazh që e bëna, njerëzit janë le të thotë çka dën pushtetin e pushteti, njerëzve, thonë kushdo që e ka <laughs> përzimën e Mimuzës me Milanin bën mirë me publiku, edhe pse vanena, ah, çfarë fushë, çfarë fushë ka më bëu të thonë që i au dha Serbia, se besej që Serbia, ka nej kusht tjetër që i ka këtë sajnë që është pak ma furë se Serbia, pak që rrënë një kry, ka pëdeni. Pro, para se marrë të postimi i Gjelolit, kësha post qef uh, gjithashtu me bo uh, qërni. Jem ka përnojnë kushtit që është zakonshme, dhe me thonë e kam, kam një, në kam ja, të telefon për para, e ata fi kanë krejt 3 miliard euro kanë bugjetin, këtë ministrinë në dispozicion, këtë kanë dispozicion, e tash po mbien ka pak si më thon çështë me kushte që i kam me me prodhu edhe me më u mundu me provu me patjetër mjau dekonstruktu propagandën mi rezistu çat sa shumë na çat sa ka kushte para se më shkute uh, postimi i Xelalit i cili sa ti mall i çesharak a dini ju se Xelali ka pas dëshirë më konu që ke, pra Gjelalit nuk i ka mungu vëllëneti më konë pjesëtarë një ushtë ishtë të rinëtarët Kosovë, o, o është një shkrim, e ish komandon të është i botum, Gjelali që ndrej dhe ditë në luft, i <gjum> ku me refugjatët mollëve, si ka shpaskërsit, push ka parë, e që kërja ka përde. Komandon është Skender Tahiri, është shkrimi me sinjale lezova, po me gjoz ka qenë dhe në media tjera, është botu me 7 qërshur 2021, Ky shkrim është botu kur e paten abuzuar, e paten tërturu fajk fazdeve në veteranëve të luftës. Edhe e Xhelali thot thot ky Skënder Tahiri. Tahiri po nëse ministri i shtetit ka qenë ka qenë ushtar i uçk në fshatin Klin Skënderaj për ka qenë në lagjën Baron ai, por më pas ishte bashkuar kolonës refugjatëve që po iknin për Shqipëri. Ka qenë në kompaninë e tretë në lagjën Baronaj, po ka nejt vetë 20 ka dezertu dhe mo nuk di. U ardhur lajmërusi ushtarak i kemi dhënë detyrë dhe ka ikur pas 20 ditëve sa më kujtuat, a i nuk ka dhonë asë një arsye për lërgime e ti, ka i këmallit zë me refugjat, me sa dion ju ka bashkan gjitë edhe këllohë në zvele. ka qenë në zonën ku kam qenë në zhjelarës vesle, a është dezertor, a ka qenë në gosht në autetetës, në pike beran, në klin të eprme, edhe në shtatur ka i. shtatur ka pas fillu një farë ofanzive e famshme, famkeqe, e furca të sirve, posa qesh në rajunën e drenicës edhe mra pa shpines ku po mshenë një mund. me thonë, për par, ka pas njësë dhe ka vazhdua njëna, prezidenti Vuzhala ka pa i qik njëna, në ka pa me popullatë që ty këna pas nejtë. Së pas shku të kërë, i në anë që sajtë në për dhe Amazi Lali këshpa me këllu në trefët gjatëve. Uh, me një fjallë, është një varë veterani, a më më uh, mirë më së të shkonë heqë. Mirë po tash me luftën hibride, që sa po ka fillu, uh, Gjelalin muina me konsideru komandant të ushtrisë Kosovës këndë luftës hibride, bride. Një marë komandon të i vjenë dhe kë. Që që aboni vakitje? Gjelole pat statusin, njën ka e statusin, lufta hibride në aksion. Dhe më thonë në gëni, nëse se dini që të hibride, s'kini që dilin so kak mu. E prunin treg regë sadrija, po mërej, e abuzoj sadrija, se në regë është kjo. Ka fillu dikon shekullin e kalum, mas luftës dytë bëtënore, ka fillu mu përdurë si fjoll dhe mek një farloj meks. Nën hibridik, në tonë kalamuqit, mani të ju të Po, kërë, gjus benzin edhe gjus naft. A ka vëmur që i brudë konë në mes, një farë ka vëmur që i kuq në kuhanke, po përderë për për kofsh. Ma, njëna, ma një, ashtini, në ma nej, sa dëri jashti në tregë në bresenk, luft i hibride, luft i bride, veç kërë i bride, re gjyta dhe. Zela së a i në aksion. Vëqici, që që thëtë në zelali? Vëqici po hum beteje në teren me kurtin, pranda dhe po i këthejet luftës i që për mekanizmave me që konë në kontrol të nëzis Po hum beteje në teren me kurtin, cilën beteji të dashtën shikus, me që të mi o ka fitën kurtin teren, ka një, ka një, o ka ilshën edhe që ta që i ka arrestu. A, dinimre që a ka po vakija, këthejme tash pas pak, vetëm kësha po së mi nda me juve një skandal të minisit së feshtë, tëse këpërvestjirë është, kjo është amatur, ë, është frikacak, sigurisht që i kidhat një policë të rrinë të del me ta, po kështu është frikacak, në pare është frikacak. E tash, domi që jo ka jabën kjë venit, me mas pore e amoni mena të skandali një e gjyti një që së gjyti në që reagun këjtë kvinë të i pranun të apo dhe pas mi gjyti farë sirbi. Që që kanë bot tash së fundmi, dhe më thonë, kër jemi të fitoret në teren, të për skandali ma, skandali uze. E kanë arrestu para do kohë një farë sirbi, edhe dul gjelali me postim a kena arrestu at tipin ka që, ka Njën e grupi që ka sulmuar gazetar. Çu postimi Xelali çka thot. Një nga udhëhecit e grupit që ka sulmuar gazetarët e mediumit Kallzon e Leposavic me datë 29 maj sapo është arrestuar Nemanja Vlaskovic, do të ballafaqohet me drejtësi <laughs> Olshu për sulmet e kryera ndaj gazetarëve tan. Të gjithë sulmuesit dhe kriminalët do të sillen para drejtësisë, kjo nuk ka alternativë për gjej policinë e Kosovës për punën bla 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 hetimin vazhdojmë të përkushtuar për drejtësi pa kompromis kundër milicisë fasciste. Fa, I kam marrë 5000 lajka, lajm interesant kë edhe ka ilustru fotografinë në monjes me mosk, fotografinë në monjes pa mosk, ka thonë që kjo është që kjo. E vërteta ishë pak ma nëryshe, që kjo e në monja, dhe më thonë që kjo që e ka ilustru, kjo nuk është në monja, është qëre, kjo, kjo e ka ilustru që të me kapuq e me mosk, a realisht në monja kjo ka përmra pa njëna. Dhe më thonë, i kanë gatë, se kanë gatë, se dija ka po me së dhe ma ka po pahiri, pa di shfarë këtë për drejtsin, dhe del ministri punë vetë bran. A di çfarë jo serioziteti është që kjo? Kur sa është gjerman, anglez, amerikan, kur ti në baza ditore. Ngutesh me boj, i merr kamerat, i xhiran ato, kishe me boj drejtsin për me fitu dollaj, ka me fitu pak populizëm. E tash para gjyqtarit dhe prokurorit kur dalin këto sene, maneja i del në kuvend aty dha thot po milshën, po po tilshën se si çka ke bë. E ke ilustruar njërin e gabushëm, ministri punëve të brendshme. Bëhemi pak më profi. Unë e kuptoj që tash ka këtu në mesin e plot njerëzve që ju kanë gjujt Facebook dhe dhe dhonë qa pëtë vengon ty, serba i serb, serb kë, po po, serba i serb, serb kë, e vërtet, ka mundësi që dhëtë janë nacionalista, ka mundësi që dhëtë marrin pjesë në rohje e gazetarve, po ajo që ka është jërëza e rëndësishme me u thonë, është që nëmonja ka dorë për burgut, para nëmonja së pantici, ka një ka njëse, nuk mund është mi mojt njerëz në burg me satuza gjelës fejqlës, e po kur qëhet ministri edhe i djegë hetimet edhe i dëmëton hetimet të i munu se në thonë me të regu një farloj uh, shtrirjet pushtetit në veri e për qëfar shtrirjet pushtetit bëhet fjallë mas mire po me marveshë e rejtë bratës lovës pra kena ikë gradër ka dole për para kena pos dhe marveshje në Washington kena pos marveshje uh, në Bruxelles e tash Zhvillonin nga ka kaloj nga prej Bruxellit, Washingtonit, para Bratislavës e Batëmborin, tash Bratislavën, zdi që la komukon marveshja e rodhës. Pas marveshjes Bratislavës, të fjalia par e gjelali, i cili pëthët, vëqi që po hun bete e në teren me kurtin, a jetë që ka na adim. për fakt, është që 25% të furcës e policisë në verit vendit, me marveshjen e Bratislavës, për më shku drejtë gjedhjeve, të vjeshtës që shta Albini, jënë tërhek për i veriut. Pra, une nuk e kuptoj, vetë Albini ka thonë me gojtë vetë, zdi sa janë edhe një 28-et ka i lypë më nena, zdi që shmundë është me i lypë ata 28-et, kërë tje e ka i hekë forësat policisë për e Pra, pak ka kontradik logike, po ka ku që logika në këto troje pushën se egzistuar. E fjallia a jemi të interpretimet, Ai po humb dikimin e veri sepse janë arrestuar kriminalët kryesor, janë mbyllur rrugët e kontrabandës dhe janë shkatruar laboratorët të drogës, firma të kriptovalutave. Uh, Falem për këtë varsane, kriminal që pja arrestoni po i lirani, ndërsa veriu nuk e di çysh mundet me u kontrollu kur ti me marrveshje je pajtu. Edhe në segment shumë i rëndësishëm, jo që je pajtu mi tërheq. Me marrveshjen në Bratislavës, tash policia e Kosovës, qendrimi i tyre atje varet nga këfuri edhe u leksi. E pa të në hashim të ratarë, ha shimë ka pas vedus mës me që ushtrin në veri të vendit, pa njoftu natën, pa marveshje me natën. Aktualisht me marveshje të Bratislavës, as policinë mo, nuk ka më mujtë me që atje, pa u dakordu me këfurin <coughs> dhe me u leksin. Ka mundësia dhe e qënë, kur qartët në natë, për më ha sankcionët. Pra, në i në meni farë situate, këti ki mundësi që ki më bëve prime unilaterale, që ti nglojnë drejta në publik. Mirë po ki më hup beteje, një ashtë ki më hup në raport me aleatët tonë. Fjallia të retët, ati po i dopsojnë kratë, sepse do radiatë ti dhe një rrëmë kryesorë që më bënë lidhën me Moskën Aleksandr, Aleksandr Vullin për asatit e shusak në dënua nga Shëbehoja. A e një më njajtët që zëngonë Amerikën? Dhe më thonë, njajtët janë që e quinë blinkenin. Nuk mund ti me citu Amerikën kur ty dëhëtë. Nuk mund është ti me citu veprimet e Amerikës, që ka nese gjelal dhe i nese që ti në ty Amerikan lizë zezë, për veprimet një anëshme. Nuk isha që as pak. Dhe më thonë, lista zezë e Amerikës, nuk është vishë për personat korruptum, lista zezë e Amerikës është dhe për persona që e prishin, si më thonë, e rezikujnë pa po që në Balkan. A ki me citu prapë Amerikën, që shpesitën për rasin e vëllinit. Absolutisht, futja vëllinit, listën e zezë, ka që në gjeja më duhur e mundshme në këto vitet e funit. Mirë po, është i njajtë Amerikë që ju e quni naive sekretarin e shtetit, që ju i kontestoni Eskobarin, që ju i kontestoni Hillin, që ju i kontestoni Huvenirin. Pra, nuk janë dy Amerika, njona që i bjenë vëtë vendusjes edhe njona që nuk i bjenë vëtë vendusjes. Belgjika dhe Britania ma dhe ju spendun licencat për prodhimin armatimit dhe ndushimit që kishtë e furnizuar me municion armatim dhe rësin sankcionuar. Ajo që ka adim na, është që Serbia po i shet armë Ukrajinë si mas Financial Times edhe si pas medjave përendimore aja ku se suspendu Belgjika dhe Britania, shumë mirë shkon mja suspendu, po s'di që ka të më thonë kjo për neve, ku Serbia edhe pse mundet mju pas suspendu licencat për prodhimin e armëve, është fuqia me e modhe eksportuse e armëve në Balkanin për endimur. Nuk ka asë një shtetë që ka ma shumë armë, se sa Serbia, na mujna me vletë runa bajraktarë dhe një 400, nëse i kem parët. Nuk i më mujtë me që asë një drënë bajraktarë havo, pa e pas lejë në Natos. Dhe Mujna me blejarë, është mirë me provu me blejarë më gjionë kurriz të mirësjeni së sepse edhe këtu të të me konë një farë balanci. Hendikepin e mungesës së arënve që e kena historikisht, sepse e jena bërë po shtetë që 14 vite, nuk mujna me plesu për 4 vite, e mi thonë qëtëtarëve hajtë kini me dekuni ju. është një farë balanci në mes blemjes edhe mirësjenjes. Mirë për Serbia, për shkak që është trashegusja kryesore, arsenali të arënve të ishë Jugoslavis, Jugoslavis, Titës, e ka një bazë jashtë që e ka shfridzu fatë Uh, në dam të fëqinit dhe, duke kry masakra, duke kry krime, pa aja sot e kësoj dite, është super fuqisa i përket armatimit. Uh, A du mi me dërzu para këti fakti? Ju. A du mi me thuj kryt, të mënu me arrit mërana një kohët shkurt, ata që ka s'munësh me arrit, edhe kjo është qësharake dhe veç me menu. Shumë mirë që e norda të katër druna bërë aktarë, i shodha nuk vendosim i përdur për kunder gazetarve. Qka ko tjetër? Në Beograd, gjithë do të shtunët, ashtë disa javë ka protesta masive që kërkujnë dërheqin e ti, dvuqicit, dhe nuk duke se si protesta të dë të ndalën shpejt. I gjendër një situatë e tilë, ku pozicionit ti ka shi Kosovës për po të pësot disa dita ditës, ku po letë zonë që po të pësot. Dhe më thonë, nëse ko flakaresha që ka omër dikush njërë konstante, ta disa mujë më rrë dhe shqeveria Kosovës, Ky ka pi dobësohet atje, ky pi drejt forca pi atje. Me sa duket Vučić ka vendosur se ti kthehet luftës hibride uh, që përmes dezinformatave, shpifjeve, krimit, frikës e mëzdërimit, o, oh, zë që citati, si më thonë, ka bëhë kopi pas për librave, dikon, mëzdërimit, të përvojt të nëzës pak nëci e të razirave në Kosovë, kjo nuk ka qëllim forcimin e pozicionin negociu të vëqicit për të e pozicionit kurtit. Biseda është vidua në kuvend, okay. pra prakeshtë, Pro, si pas qësoj logike, nëse na një meja hojmë furën, atëherë na nuk du me më shkru kur gjo heqë, deri kur të na e plejnë Ministria Punëve të Branshme dhe Kurti, dhe përdojnë, jo e që për përgjime, uh, që të kanë me njekë edhe të shkrimet për korupcion, që logjik kanë me njekë edhe të mbyllja mbyllë e aklonit, që të kanë me njekë për se dhe në protest, që dikush ka ko me posë guzimin më thonë për organizuj, na? Kta kanë me dorë me dhonë, pi banë i argatë sepse për e tërhes një vëmendin për problemit real. A problemit me Serbi mundën me zgotë edhe disa dekada. E këta thujnë, që do që komu bo këtu, kanë me thonë, kjo është veç një argat në dajguqi që se ta ma në fokusu albin kurti, se se mundën të kjo me pënu multitasking, të me thonë, nuk kjo me pas me të edhe të kloni, edhe të nacionalja, edhe të demokracia, edhe të zhvillime ekonomikë, edhe të mirqenja, edhe të kumë ditë shka, edhe të vuqi pra na du të me lon uh, mretin të unë, e shqiptaris qetë, mu fokusu veç ka Serbia, Bisedat e zhvilluara në kuvend, të cilat lista serbe i kush po të thot që i ka i kush po të thot ty që i ka i incizuar, nështë ta keni ro, vetë bërgjim të I kishte incizuar dhe incizimet ja kishte dërzuar të apedena, dhe më thonë lista serbe i ka incizu, incizimet ja ka dhonë vëqicit, e vëqicit e ka gjetë rrugën për mi publiku në një mediat Kosovës. Bën t'i be, mastermind dhe është gjelali, dhe më thonë, kjo është i këshur pisnol, komplet procesin, Ezra i Slavko, Slavko e Latina, Aja Latina, ata gjetën rrugën edhe e vola, erdhen media të Kosovës, edhe gjelali e dindë vërtetën. Po tjo birë, nëse e dindë vërtetën, që ka së cullak, që, që që është qështëm. I ki policin, i ki njerëzit, nëse e të. Qo pa din në gjukat atje, në prokurëri, ba në një kalëzim penal. Mos ja fut këtë, si më thonë, që ja ki fut këtë tashë 20 vite. Dhe thonë, e gjetën rrugën të media në Kosovë. Dhe ta si rezultatë i keq interpretimeve të qëllim ta, e patëm një skin qërja, logiken, dhe më dhonë, jo, ja, lisa serve, vëqici, media, dhuna, korelacioni, me dëmtu Albin Kurtin, dhe më dhonë, këtë të sanja nga dhonë, për mi aprish nurin, luonit shqiptaris, të provokuar në parlamentin e Kosovës, dhe si të mos mjaftonin ato skena që portretizuan Kosovën si vend, si vend e portretuan Kosovën si vend një stabil, më zallah Kosovë vend një stabil, veç ato skena ronë, edhe e bënen pak më do kjo stabil, se ty ben paraj se kena këtuhen, në të gjitha mediat në dërgumtare. dhe sëtë ka dhe një protest të thirur para qeveris. A, pe kuptën e logiken, është të që ditëshme se si që lëj, që protesta të jetër ka njëzuar të shtunën ku në njëjtë me protestën në Beograd. E tash që kjo është e që ditës me qysh kjo që shtu, një milion herë kom shtru pytje në dhone, është e që ditës me qysh qeveria Kosovës, për tensionën situatën në veri për me unifiku faktorin sërb edhe me shpetu vëqicin për krizës ku ofutë Sërbia. Jo veqone, me Frankfurt Algemajnë e Cajtung, me Politiko, me krejt mediat përrendimore që kanë raportu dhe ishtash për Kosovë në krizën në Kosovë, kanë thonë Albin Kurti po i bënë favor vëqicit duke e tensionu veri unë e Kosovës, gjë që e bënë unik faktorin në Sërbi. Vëqicis do të ditë dela tje dhe thët, a pesheni shqiptarët poshtë, a pesheni opozitën për kryni favor Albin Kurtit, a pesheni këtu, a pesheni ato. Dhe me thonë, që kje e konspiracioneve, pa fakte, vetëm e të morë më të menës, për me akuzu dikën tjetër që mi abo vetët më të nuk është original ju, na nuk është original e Albin Kurtit, dominon tash e sa tash e sa ku në secilin vend tjetër që udhëhet për njerëzve me mindset të Albin Kurtit. Është edhe me e çuditshme që këtë protestë kanë thirrur Berat Buzhola dhe Bikajtazi në emër të mbrojtjes së lirës të çekës. Arran është Berat Buzhola se ka thirrë këtë protest, Berat Buzhola se ka thirrë kërkan mi thon dilm protestë, e ku mbështet protestën me një status që, që kanë mbështet në numër i madh të njerëzve. Me gjasë e ka thirëve Bikajtazi që nuk e kontestoja, nuk, dhe Shumë mirë që e ka thirë. Mirë por rana është, dhe më thonë që kjo thot e ka thirë Berat Buzhola. E rana tjetër është, e me gjosë për shto kam e padit, kur thot që, e, kur gjitha këto i din deklaratat e tyre publike se UQK ka kry krymet luftës. Kur njët? As njëherë. Nuk e kom thonë që UQK ka kry krymet luftës. E thamë tashë dhe në fund jetës, që gjatë kohës e luftës, jën kry krime pre njëzëve me uniform, e kom thonë ku Kosovës i deputet, Po bali, bili, bili, mu i me patentu një fjallë teme, që e këmë thonë atërë. Gjdo kremi kryrë gjatë kohës luftës, këmë thonë, ku vend, nuk është kremi luftës. Gjdo kremi kryrë prej njerëzve me uniformë, që uftë edhe në likovëcë, nuk është kremi luftës. Krimet e luftës, do të më pasë qëllim, do të më pasë motiv, do të më pasë përfundim, është një numëri madhi fakturve që e konsiderojnë një krem si krem të luftës. Fakti që dikush e ka pasë uniformën me, me, me simbol të qëgës, nuk e bën krem të luftës jeni ju të port, është xhelali i parë dhe glauku që e ka pas përmend një rast personal që e kum pas për burgjet e UÇK-s. Brad Buzhola si ka përmend asnjëherë këtu. Mbetet shihet sot nëse qytetarët e Republikës së Kosovës do ta ruajnë dinjitetin personal dhe pozicionin e shtetit apo do të bien ngrasken e luftës hibride të Vuçiçit. Prap lufta hibride. Dje e nkon nimi veta, nështë ta pak ma shumë si nimi veta e nkon. Shumica atyne, invalid luftës, me proteza që asa të uspja paguin, veteran të luftës, si pas Gjelal Sfejsli, së dhe dhe ju në Mihajlit, as një një ushtarë, e as shefi të në, gjdo kush sëd, s'ko lidhja a ka një koma, se ka një koma, s'ko lidhja a ka një dora, se ka një dora, a ka një syja, se ka një syja, nëse a nuk subordinuat me Albinin dhe me Gjelalit, a është të i kry argat vëqicit, pra, skena politike, si pas të në dy grupe, grupi që i subordinuat pa kushte, verbresht Albin Kurtit, pra që i thotë zezës bardë, bardë dhe zezë, vazhështë si që i thotë shefi, edhe krej tjirë që e kundërshtojnë që janë pjesë e luftës hibride me origin në Beograd. Këtu janë genjeshtra, këtu janë trillime, këtu janë manipulime, që një është njëja është një aftë e furtë, unë e menoj, edhe është në për mrena, sa pas mësë më ra në këtë grask në cilën e kanë montu qeveria Kosovës edhe këta amatera.